Si jeni? Ndjeni më mirë. Pse e bëshu me të bardha? Sot e madhë. Ku jam? Spital. Oh. Mos u shqetësoni, nuk jeni në parajs. Akoma të paktë. Oh, do më thonë jam keshë, ha? Jam keshë? Jam keshë? Rrinë e qëtë. Thjeshtë vërat fikët nga paniku. Kushrira e juaj e hapa kësyrin e nxirë. Urdhëro? Okej, okej, një sekundë. Një sekundë. Mos, qësh ajo plak? Mos, gjeni, qërke? Ku që ndodhi? Të betohem. Oh. Më thënë këshu për halë e shteti, nuk të zgjidh asnjë ajo. Po, jep jetën dreqi. Dashka shumë për derisa mori një grusht në vendin tëndë. Si s'mori një burë një grusht për mua, po mirë. Unë do t'a merja një grusht për ty. Dhe më thënë, flisni dhe ju me vete? Mjekët flasin me vete më shumë se gjithë kusht tjetër. Ah, okej. Okay. Ndoshta duhet gjejmë dikë që mos të flasim më me vete. Kam dhe një, nuk e di, ju duke mirë, doktor? Ishe shumë e qartë. Do më thënë, goditje në tru nuk keni pësuar. Doktor House, okej. Okay. Gjithsesi, Kela është më mirë tani. Kush është Kela? S'njo asë njeri me emrin Kela. Bësha ka se e di kush është. Thjesht nuk e di, në për spitalin më kap një humor i çuditshëm. Nëse, tani seriozisht, çfarë ndodhi? Asgjë. Ju sollën në shokët në spital. Ti flisje për qartë. I kam të shënuar këtu ato që thoshi. A, ke mbajtur shënime, doktor? Pa tjetër. Okej. Okay. Kasa fiskale, kasa fiskale, kasa fiskale, qeraja, tatimet, gjobat e makines, i kam dritat, dua të liberalizohen vizat për Kosovë. Të futet BE-ja në Shqipëri, tjera. Se di, e kam pasur gjithmonë me rak që kur tike nga kjo botë ti sistemoj ca gjëra. Edhe në fund të thejeni në një mashkulli, Niku. Është i fejuari? Jo, është, në fakt, unë jam vllai Nikut. Nëse, kur me ndonë se mund dalë me këtu? E presim të bëne disa analizat tjera dhe pastaj do të lëtë qëtë i këmë në shtë. Sa shpejt i kënë koha, do doja të rria pak më shumë. Pak të nësë të baron të së rrumë. Doktor, përgjithja analizat. Qëpër ka? Këndë i nuk shkon? Jo. Ku e kështë të pinë një bashës të pjesë do t'ja? Adresën e sajtë të thjeshtë kush të ma tregoj? Dhe pyta të treshok që të saj më qesh një bazë. Eca rrugës disa eca të kërkova ty. Krejt pa pritur dole para më petrit në si. Dhe më thejsh farë këm kërë, këm rëmje i vetëm se ri. Tu përqizja pak vojnë, shatre sunt atii.
se nësa të thjeshtë kush do ma tregoj. Miku, po ti këtu? Ti rrjet këtu gjithë natën? Një vllaka më. Mos ta gjej rrugë vajzë kam. Tësia. Mirë, mirë, mirë. Ej, si është Kela? Hajde. Po mirë është, do të dhe gjej Kelen për zotin. Nuk shikon nga njëri ty, po mirë. Dhe gjithë në një të më në presin të mija. A të vjen kesh, mos të vi? Të që vi? Jo, jo, mirë jam, thjesht jam pak e lodhur dhe kam nevoj të pushoj të sa ditë. Të që vi, do të qeshe jo? Jo, kam marrë taksi. Gjdo gjë mirë, apo? Mos arrosh në fundjavë, në gjotë. Pse që? Kemi parti. Parti? Në tre muaj që kemi apë lokal. Ua, tre muaj lokal dhe asë një fitim, ej! Vetëm ne mund t'ja dilnim, a? Dhe kemi në gjepë në. Ta qim. Okej, tek ti do më bështetëm. Të të lezeqë me patat. A janë dashuruara patat? Më falni, pata. Jeni të dashuruara, do më thënë jeni me dikë apo jeni vetëm? Nisë që rëndësie ka jeta prapë, ka kuptim. Si vetëm, si me dikë, si me fëmi, si pa fëmi. Apo jo, Pem? Nuk fletë, okej? Okay. E po kotë nuk thonë pasaj që rri si Pem, rri pra. Gjithësësi unë nuk është se si kam dhënë shumë mundësi vetës, do më thënë... Që di e madhe jetë. Nina! Nina! Hadi, hadi, më s'ke parë. O, dori tani. Nina! Vajta. Më s'ke një parë një person të humbur, është një vaj. është i humbur nga natyra, po ka humbur edhe si njeri. Do më thënë, ikën kur ikën, ikën kështu. Në duket që është e vetë që në... Kujtoni... Vajza më falë, të lutëm. Ose keni pagjë që këte i rotur këtë ftyrë? Ja. Sigurt? Nina! Shiko edhe njerë. Odori! Po... Odori! Ju jeni të lidhura? Dori! Po. Më hajde! Erda. Se gjithë të si... Sa të gjenë njënë, do këtë e më prapë. Më falë, mos ke parë një vajzë... Dori! Një vajzë është i humbur nga natyra. Mos ke parë një vajzë është i humbur nga natyra. Dori! Erda. Të lutëm. Nina! Dori! O, Nina! Dori! Nina, Nina, hajde më këtu! Do gjota, një intuita ime më thotë që Nina ka ikur këtej. Po, intuita duhet qëkoj paralel me shkencën, ndërta. Mirë. Atjere, kemi busullu, këtë kemi dhe Google Mapin. Atjere, te intuit, shumë të thaj. Shkojmë paralel me shkencën. Super! Hajde! Atjere, ti thua që ne shkojmë këtej, e? Po, shikojmë. Së të vikim atë? Berta, vetëm siguroj që të shikosh për Ninën, se shqetohem mund për të tjerët. Mos ka dalë bastriu për vrape dhe më piu e zeza, Dori! Zdo bastriu në liqeni, moj Berta. A i del, se ka dalë me veshka. Nina! Nina!
Shuqyrë si ishte bastri u vërdall. M'fale. Qeshma? E gjeta Berta, kjo është. Ha? Po vjen gjë. Ua! Më fal, seriozisht e keni ju me këtë foto më keni kërkuar? Po si mgjetët me këtë foto një herë? Ua, po ti seriozisht e ke që na bën merak shumë i goc? Ha? Të dham leje të rrije e qetë një javë, po jo të fiki robi celularin plot 6 ditë. Berta, si më e moshuara që je? Si a bënit në atë kohë kur s'kishte celular? Në atë kohë një telefonat në degë të brendshme dhe të gjente patronazhisti me sekonda. O zot. Po ti, ç'na bën si 500 vjeç ti? Kam pasur një daj, ka qenë spion, ai më ka treguar për gjithë. Dori, më pëlqen akoma dhe më shumë ti. Lëre Dorin ti po këtu më përgjigj mua. Si e fik njeriu telefonin një javë? Plus që sot kemi të festën o gocë. E di, po kam pasur. Hajde, Lori këto e di. Tunde bëjën në rond. Çau më bëu gati, po them kishe nevojë. Kisha që të. Po çto, po. Okej, më mban dot, ë? Po sigurisht. Oh. Po ky çu bë tani ky më? O Dori! O zot, e tmerrshme. Dori! Është më e pemës. Hë? Më fal, i ke për larg apo për afër? Për të dyja. Vajza, gjithçka në kontrol, po monitoroj situatën nga ajri, gjithçka është perfekt. Nuk ka faj motor se jemi në pyll edhe asnjëherë nuk i dihet. Pse do na zën thua? Moj Berta, po nëse na hahet e duhet ham njërin nga ne. Kë do ham? Se ti nuk hash, ti je vetëm botox. Ti nuk tretesh fare, kupton? Më marrësh të ligat, jam bio nga qimja e floku deri tek Maja, e thojt. Bio. Mua nuk më llogarit njëri për të më ngrënë. E, ka kusht hati, por nuk është i ftuar ai person në këtë ekspeditën tonë. Atëherë mund të shikosh pak me dylbitë tua, a kemi trafik ande nga bloku? Patjetër. Më fal. Është Brigjit ande. Bloku është këtej. Si je? Ka, ha? Nisemi. Për ku kshu, se është liqeni andej. A, po mirë. I bjem nga Brigjita. O, zoti madh. Parti porosit kafet. Niko trasha. Vetëm ti trashesh në për festa. Vetëm ti. Edhe pime gjithë se si bilulishte këtu. Në qëra se para se ke fest. E dyta, ti nuk ditë bësh festa, se sa pak njerës ka. Po pak të duke në ty, se shikon vetëm nga njëri sy. Dakor? Në mbytin të nga banako. Pri që të ndihon si të asjel qefin të. A këto dy pakot, ka nërë nga fëgaja, ka në 4 ditë, po ke ngellë spitaleve. Ah, sa qef! Të lutëm, do milësht të banako, ti marrë kur të mbaroj festa. Si qëndët vetë, sa kate e ti? Mirë syka. Ajde, bëjmë i tavëll. Hajde, kam qenë vërë që nuk të rafë. Kë që do e vim? E vim me 10.000 lek. Dekor? 10.000 lek? Jo. Po të avim me... Nëse Nina mbetet beqare deri 50 vjeç, ti dhe marrësh për grua. Dekor. Ko po fitova unë? Qa fitoj? Po fitove ti? Një sekundë, sa që kaj pak në toalet. Mi, shko, ndroja ujnë. Niku, kjo lule është për ty, të kam la.
Rezerv. Mishkujt që rastin me noi pi alkoholike, jo me lule. E jam mirë të shilë ti, mu. Je gati të të... U? Ndezi, e? Ka pi direkt. Po, shumë mirë, nu hajde. Dy gin tonic me shumë gin me pak tonic. Hajde, rada jote. Dakord. Tu o hape. U hape si vajnë lakra, mërë t'jallë. Ka të i. Kive që kësive. Pes. Ena, dhjot, tria. I këndohet zarit, niku. I këndohet. Po si këndove zvjenaj. Ha, ha, dërti me në standbajti, ha? Ku e qove tablën? Si, që të përcatëm. Maskara, ku të fletë shuti? Iko, të dako. O, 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 u brava. O, e treba, mir! Ulam, si nuk ulam. Mirë që vëqove ti, se ti se për këta? Zarë, për për e. Zdo të rëmujor lokali, do më bërë një vitin e vdekjes. Oh. A, e nësë më rizita një unë, po ka le pak aty të banaku, se kam shumë. Pa, Mirla, këfalim dhejtë shumë. Më rëpesh të ta. Ore, dërgjimen. Niku, ke marrë dërdolec për lokalin, për syrin e kishë. Dërdolec e sa tëme. E, po, dreqe, dreqe, ku së shkonë mëne, shife? Po, keve ti batut njërë edhe. Ha, me që patë, që të ndodhi? Bile rahat, Niku, se më dhemi gjithë trupi. Kila mos të duhet, gjë? Po, largoni që të dy. Patë e morë. Shefe, prit të themun kur të vish. A ky, kësë është një? Shefe, Niku me Tedi, se qëfar po më ledhi në tavan. O ti, tavangji, na theve lokale në pare, dyta, i kem brapë dy ditë. Ha? Ha? Duket? Si më ndryshe. A, shumë. Shefe, një grua, e gjymtuar, e shkreta. U, unina, ku qëta jo mi? Se di pra se ne e mori dytë bitë kjo, ish. Shkreti, këshu ka ishen gjithmonë, apo? Lore, moj taj, po bënë punën e vetë. O, bo, bo. E, Niku, super party, ha? Shefe, si fytyre njohur duhet jo nga gjithma. Rëqetartit? E, o, zonjë, t'lutem, zonjë, zonjë, t'lutem. Kila, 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 e bërë si dordolec, qërke? O, që e bërë këshu mu e zezë. Nga ta njësë, nuk din nga ta njësë. Berta, do ndimosh pak për tualet. O, po, po, o, do ndimojnë të gjithë. Ari, dori, rria të ti. Të presë këtu, ha? E shkreta kjo, kjo nuk shkota do të asë në banjo vetëm. Edhe i kam thënë 100 derë, mos e ka lo autostradën në këmë. Nina. Mos e ka... Ne që e ngellim vetëm. Nuk e di. A mund të trykoj diçka? Jo, nuk mundesh. Shumë e vogël, është karënci, edhe minimale për ty. Nuk di, më nuk di. Atom, atom. E ti çe keti këtë një frymarrje? Mirë. Okej. A mund të marr unë një kredi te banka jote? Ja. Okej. Ishte kënaqësi. Ju rpafshim. Që? Gugushnjevi dhe Kukutini. Po, që janë këta? Këta duhet jenë si vdekja dysha Isnerus. Vetëm që ne përlozim tavlë, dhe koqë? Kjo është tavlë, kjo, Keni bënë e bast? Po, kam bënë bast në kejlën. Që... Që dhe në darkë, së ju në dhe kaun tjetër. Atërë mos jithë, mos jithë, urdra, e ketë fituar, bravo. Vedëm se unë kam një ide më të mirë. A? Qo?
Qo, e të kërcim, e të kërcim. E një si autor? Jo, po për çfarë bëhet fjalë? Çfarë po lexon? Po lexoj një libër. Kur ta mbarosh, do ma japësh dhe mua ta lexoj. Nuk e besoj. Si? Nuk e besoj. Se nuk ka figura ti ngjyrosësh. Kupton? Do me thënë, për atë kredin nuk bëhet fjalë fare, do me thënë. Për kë? Kredin. Kredin që tash pak më parë, kredin. Po. Jo. Sikur toka dhe qielli të kuqen. Ha? Askush nuk më thot po mua. Të ka thënë ajo, krahpyera, po për të gjithë. Kush? Kela. Kush? Kela, mos bëj si kur s'dëgjon. Qartë. Me gjitha të, shiko anën pozitive. Vërtet? Ku është anën pozitive në gjithë histori? Nuk ka! Zuar! Ha, lezeqëm, ha? Super! Ej! Më duket se nuk pa mora të natë seriosisht atë muhabetin e qamëris. Jo, për kundra zi, të kam thënë që kam gjitha të toka ndej. Të më thënë ti paske toka, seriosisht e paske patur. Po, të kam thënë në filat dhe në praga. Parga. Parga, po. E, se ju që keni shumë toka, nuk im bani mund asë imra. Jo, si mbaj mund, aj shumë keni. Po, pëse s'tu ati, moj, të bëjmë shoqe bashkëme. Rriun me këta zora gjitë. Qyqa Berta, mos isha e miqta shumë, oj. A,
se, unë e bash? Jo, jo se seti. E, ato i kam si drita, si shpirt, po se ma shtu që mos i marrë me sy. Të kuptova. Ha, më kuptove? Të kuptova. E sigurt? 100%. E po gëzuar. Keqë, a? As kur shisja bananën në klasë të dytë, nuk kam fituar kaq pak. Shisje shumë banane? Qa do bëjmë? Do e mbajmë? Edhe kjo, nuni jot, Berta. Sa kur natë e pas ka qëlluar, më zotë i masë. Pse? E di qërë ka marrë që kërë kemi apur lokalin me. Qëfar? 4 ujë pa gaz, 2 macchiato edhe një kafe që ja ktheva se e do në më të mirë. Do ti tani ujë pa gaz dhe kafe? Po, po, kje është në beshë. E di kur nga ka filluar ne pikjata? Kur Berta la alkoholin. Desha ta filloj dhe unë alkoholin, po se mbaj do të se më zë. Jo, Berta, Berta, që la alkoholin. Ej. O, të dua, gjigandi im, i madh dhe i brisht. Si do bëjmë? Je! Yeah. Për çfarë? Dëgjo. E di çfarë mendoj? E nesër mja mund të ndryshoj gjithçka. Më beso. Oh. Nuk ka mundësi. Nuk ka mundësi. Hey. Si të duket? E merë kredin ai në fund? Ah, jam ende te faqa e parë. Oh. Cheers. Ah, dori se mos haroj. Thuaj ati kopshtarit tënd të mos futet më fsheh urazi në kuzhinë. Po, edhe në qofë se i hahet, thuaj të gërmoj në tokë se mbas e gjen në një zhardhog. Ua, për nga griu moj? Po s'ke thaj. Hap dhe në frigoriferit vetëm një gisht boronica. Ua, e të meshme, po shqyqyr që i ka qëlluar pronarje dorë dëshuar, a? Edhe di si i mbaj me të gjitha të mirat. Duket, duket, duket. Edhe për vitrin ju bëra nga një durat. Që i bëre që i pushove nga puna, apo jo? Jo, jo, të rapi shka më simbolike. Ju bëre nga ato pakot që japin në avion. Oh. Dhe shapka prej letrë me nga të mbulesat që vjen dhe sytë. Si e nën Terezë, të betohem. Të përdorë e besoj pako të? Sigur i shtë avut. Ah, pra se më trëmbe. Oh, si, që prinë që budalashe e amun. Po pra. Madje, madje, i pagova të gjitha analizat, vizitat në për spitale deri në fund të vitit. Hmm. Të gjitha kontrolet po të them. Nëse pastaj u betohem që jam koprasë. Jo, ti? Po s'ka problem. Rëndësi ka shëndeti! Këtë drejtë! Nesër më lër një takim për veshin! Je bërë shumë e bukur! E di, po do të të lëpë! Unë dhe ti! Finito!
si më duket sikur është vit i ri. Sa ri mi bash duket sikur është vit i ri. No. Mami Mikela. Ja. Mami Zemi. Baroi vit i ri. Ku ishe me shpirt? Tu ale. Shpe e këllysh. Hajde këtu këllysh, hajde. Jo se po lexoj. Hajde këtu, hajde. Dori, ne kemi një dhuratë për ty. Dhuratë për mua? Vërtet? Po. Një libër tjetër? Po ti mbaro këtë njëherë, pastaj tjetrin. Atëherë, Niku. Këtu janë lekët për motrën tënde që ka nevojë për operacion. Vërtet? Për këtë e desha kredi, Nina. Po pra, po, për këtë të dham. A, për motrën? Po pse për çfarë desha ti? Shumë faleminderit. Lutem. Ne nuk ka nevojë. Mirë, okay. Mjaft, është e hajt. Ja, po e vendos dhe këtu që mos të humbas faqen. Shumë faleminderit. Po iki unë se jam për punën. Si për punë? Pse s'punon këtu ti? Jo, është form të thëni. Po ne se themi kur s'kemi punë që po ikim punë, apo jo Niko? Jo, nuk e themi. Jo, nuk e themi. Mirë. Je dy punësuar ti bire, je ta. Jo, jo. Hajde të punojmë pranë. Gjum tatuta je. Ti dëgj. Kujdes librin, ha? Oh. Hey. Që pa? Qitro. Oh. Më falni, po... Nga më thënë gjyshes që të më presi zgjuar edhe... O i vogli në nështi. Këto flinë akoma me gjyshen, duan dhe dashnore. Po të di, mirë gjyshen, po më s'ke arruar diçka tjetër në banak? Jo, farsëleta t'i kam. Celularin po, lekët po gjenin, o gjenin, gjenin. Më la gjeni, o Niku. O, të la, po ku li eshte jo, zemë? Bravo, gjeni. Qa me zëquar? Nëse se i kam premtuar që do të qoj nesëm në Barreza e dhe... Gjenin? Gjyshen në nga. Gjyshen së gjeni të? Jo, nesëm do të qoj në Barreza. Do takohemi të di, flasim? Ja, flasim të. Edi, hajde se të qojë me motor. Po ke firë, Duri. Jo, jo, jam e sot, hajde. Jisi, po bo, hajde se do të gjohë shërët. Shkëllqyër. Vërë dhe atë kaskën time speciale, edhe? Ja, vendosun kaskën speciale të edit. Vetëm kujdes, mos i vilë në qafë, dekos? Edhe mos lezo kur jetë motorit. Jo, jo. O, njërë në tjetër. Si bërën dy gjere? Na të shtërdu. Na të... Na të... Hajde, hajde, brezer. Prit, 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 prit. Shtërgu pak, e? Hajde, të di. Si qëfar figurë, po gjithë shkoka. Kur t'i pin motor, do mba është fort mas me dhe kujdese mos të bje tasë. Nina? Po? Niku? Unë do shta nuk kam qërë menagerja me mirë për ju. Nuk t'i qënë fare! T'i qënë fare, fare? Ma iqë! Falë. Me gjitha të... Unë ju premtoj... Po që premtoj, më zemër? Qarë? Që premtoj, më falë? Po njëre me të baroj se në angre. Okej, më falë, folë. Skuth romantik. Unë ju premtoj që... Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë. Më falëni. E mbaroj fjallin? Mbaroj me shumë bukur foli. Mi shiko kër në i bëri. Po qërë thamë, natë në i mirë, tha? Po se mos e letit flasa, jo dhe nuk foli. Ore ti, që ti bëjqe kam kram? Se lutem, aman, vetëm... Vetëm atë... bravo. Kështu që mos... Se vetëm atë kra, ke. E... Më në fund ne, e? Më në fund ne. Më në fërë, ua, Kela, nuk të qikoj do të si e ka të ndisë, më falë, nuk mundëm. Për së ratin tëndë, pra.
Mos i fol kushërirës ashtu më. Majlinda ku është, në kamar malli? Ah, Majlinda me teftën po gradec, aha. Ua, çfarë ideje fantastike! Të hikim të gjithë ashtu si që jemi vetëm ne, me pushime. Unë do ikë nesër. Si nesër? Nesër? Si nesër? Pa. Në qofë se do një këtë pas nesër, s'ka problem. Po thjesht kam nevojë për ca ditë. Ua, sa miru kujtova, duhet bëj roaming, bravo. Ah, me roaming, tak fak hike ti. Por ne kur do t'i kemi ato pushime tona? Po që pushime me ku kemi lek për pushime, ne dhe ato që kishim ja dhama ati klyshit për të motrën. Ato të tjera të shkuan për qypin. Ah, me qëra fjallet i qypi. A i bastriu, ato lekë do i shpenzoj njerë, apo? Si flet kjo, si kur nuk dua unë. Po ku, moj, ku, ku ti hargjoj, ha? Si ku? Si kumi. Me ne që jemi... Ha? Ezeza, ma ato halë që keni ju e fus bastri unë me borgjë dhe rinë fytë unë. Ka faj. Shpo goqat. Onina, të lutë me ke numërin e doktorit, se kam humbur recetën edhe nuk i di kur do t'i heqë të fashët. O, ciklopi im, sigurisht që e kam. Që kur të njo, vetëm numra doktorës t'ja, do vëndë më shëndet lik që e kam për gosën e tesës nuk. A, habi më shampaj. E në shove dorën, në? Bravo, dhe do të ndimoj unë të hafësh, ma dje. Ria të do më ndimosht, gjithë të ndim ti. Niku, bësh. Bësh, haj. Onina, ka i qkejsh duke më? O, të merë, të merë. Hi që pas shuret në shpi. Edhe mos dilë së kolit një tre muaj parë. Do më thënë ti kitë të tefta dhe tezë janë. O, jo. Edhe ti duesh atyre dhe. Po jo, këte me kusht të tha për këtë të shtrejnë, me kusht të tha, thasha të 5.000 lekshet dhe thasha të lirën. E, zotë që mora për ndimuar dhe unë e zotë i madhe. 5.000 lekshet? Je, pas taj më thoni mua në kopratëse. Këshuti me lekët e tjereve ti e dorlëshuar, komplet. Nina, ajde se ta theu kjo atë shampajnë e shtrejnë që mërë dhuratë. Aha, erda. Ja, sa të marrë pak ajer, erda, nuk vënohem. Hajde, mos të vënohem. Jo. Edhe unë me një dorë të ndimoja më shumë. Hajde, bismillah. Hajde, zorë. Ta një gjithë e që do të mbyllim. Ta me filloj, kjo si kur ta bëm prina, to... Hajde, hajde. Hajde. Zuar. Për net 4! Për net 5! Për mes dashurë.